Unë jam një ndër më të parët si familjarisht që kemi ardhur në Zvicër. Ne kemi 10 dhoma, 80% gjithmonë zonta dhomat. Kemi mbet këtu, edhe po zemrën e kemi atje, edhe kryen atje. Unë kam marrë në Zvicër në moshën 10 vjeçare, viti dikund 1985. Kam qenë në shkollë, klasën e 5, klasën e 6 kam kryer Zvicër. Po ideja babas që mos e hupim shqiptarinë, më ka kthy prap, kaloj klasën e 7 edhe 8 në Tetov. Që tina në atë vendin që mos e harrojmë shqiptarinë, se unë jam një ndër më të parët si familjarisht që kemi ardhur në Zvicër. Mbas shkollimit, kam kthy në Zvicër dhe kemi filluar shkollën zanat që i thuajnë këtu si shkolla e mesme te ne. Kemi nisë me punë, po në atë kohën kur kam ardhur unë, ka qenë shumë e vështirë. Na kanë këshirë neve shqiptarëve shumë keq.